Ti the një gjë të vërtetë. Ne na ka bërë shërbysja, këta i ka bërë zonja. Ti dhe unë, Romeo, ti dhe unë, se është temë tjetër të diskutojmë gjatë. Pra, ky popull nuk ka një ndërgjegje dhe një është i konformuar. Po jemi në formim jemi. Po, tashti, ti dhe unë e dim shumë mirë se çka ndodh në 90-ën. Dhe ty dhe mu dhe shumë të tjerë ja kanë manipulu dhe falsifiku historinë që ne e kemi pa vetë, kemi qenë dëshmitar, kemi Jo, ma atë që kemi bërë ne kanë marrë sikur e bën ata. Po pra. Po këto e dinë këtë punë. Prapë kanë arrit pse ai që thotë se kanë media, kanë këtë, kanë pare, kanë gjitha, kanë gjitha. Po ti po përmend emrat e medias. Po jo më ta përmendësh. Fariu jo, derisa ra në burg Ramizi ke Ramizi, pastaj na doli. Po pra. Tashti për Na doli këtu tani ta gëzoj ajo goca që merr vota ky tjetri për të shku në vend sigurt, Muri Fariu e Vokshi e tjerë që janë njerëz Berishës më. Pse nuk e thonë njerëzit, more ç'është kjo familja e kësaj Vokshit, që nga motra e madhe Mimoza, tjetra Vjollca dhe kjo Albana, që janë atashuar ke Berisha dhe janë pjesë e familjes dhe me këto nuk flet njeri. Ata nuk nervozohen në shtëpinë e tyre, nuk duan kur mos daçin. Po unë kam për borxh t'ja them, që ju jeni të tillë. Dhe si të tillë, ju nuk meritoni, ju jeni të kohën kalmë, vëlla. Ju jeni me misione të familjes, si jeni për popullin. Ju nuk po besoni njeri. Është qartë vëlla, kjo po, kjo kjo grupim po, duket është. Po ky tjetri si mund dali ky servili i të gjithëve, domethënë. Je kurani sajt edhe i Ramizit. Edhe më keq. Këndesi çka ka ai? Na del si figurë e madhe. Ç'të them tani? Unë kam për turp që në parti më. Ku është po, figurë e madhe? Ku është.